Drejt kuvendit të Kosovës këtë premë të mori rrugë kryetari po të njëjtit institucion në Maqedoni të Veriut. Kryeparlamentari Talat Xhaferi në institucionin legislativ u prit nga homologu i tij Glau Konjufca. Nga këtu, kryeparlamentari Glau Konjufca theksoj për krahjen e Maqedonisë të Veriut ndaj Kosovës. Antarësimi i Republikës së Maqedonisë së Veriut në NATO edhe njëherë po e sillën vëmendje rëndësinë e vet, sidomos pas kësaj situatës së krijuar prej luftës së Ukrainës. E përbashkëta e dy institucioneve së fundmi është iniciativa për të miratuar rezolutën kundër pushtimit rus në Ukrainë. Rëndësia e bashkëpunimit mes dy vendeve shtohet veçmë asani që sipas Konjufcës ka mundësi për agresion serb në Kosovë. Unë mendoj që do të kemi kujdes të shtuar në relacion me Serbinë. Sepse kur nuk do të përjashtojmë mundësinë dhe potencialitetin e një agresioni serb mbi Republikën e Kosovës. Ndërsa Xhaferi tha se mbështetja e njëjtë vazhdon, veçmë për antarësim në NATO, ky theksoi nevojën e vigjilencës dhe kujdesit në rajonin ballkanik. Duhet jemi vigjilent në aspekt preventiv, duke u referuar përvojave të hidhura të tri dekadave të fundit nga fillimi i shpërbërjes së Jugosllavisë dhe nga gjithë situata që kontribuoi dhe që ishte dhe është aktuale në rajon. Xhaferi vazhdoi takimet e tij kësaj radhe me kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin. Në hapësira të objektit të qeverisë, Kurti priti Xhaferin me delegacionin e tij. Veç përfaqësuesve të institucioneve, kryetari i kuvendit të Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi takoi edhe përfaqësues të opozitës në vend.